Paguhen nga krimi. Kështu që edhe media duhet ta thonë, të gjithë duhet ta themi. Këta paguhen me miliona lek muaj për muaj, kanë paga nga krimi. Kështu që duhet ta dini. Këta nuk janë oficerat që mbahen me taksat tona vetëm. Këta paguhen nga krimi gjithë. Kështu që thonë me qytetarë. Se provokuan dhunën sepse ato vëmë ministra donin të hanin bukë. Nuk po dinin dot që të hanin bukë. Kjo është e vërtetë. I mori uria, na njoftuan brenda parlamentit se nuk po dinin dot për të hëngur bukë. Janë këta ministra që hanin Dubai. Pa hanin gurët dhe hanin grunën e policisë. Kur ato plerët aty nuk hanin dot bukë, kishte marrë uria. Kjo është e vërtetë. Janë ata të biftekut të Dubai, 10.000 euro. Vjetë sa është numri shoqëruar në zotit e Velenës? Nuk kemi akoma një informacion, di që Komiteti Helsinkit është aktivizuar, avokatët që po na asistojnë në këtë moment janë në 10-ra. Po avokatin e popullit e keni parë diku? Jo, nuk kemi parë. Se kemi avokat. Po ku janë të shoqëruar në cilat ambiente? Ndryshe besoj teknikë janë pjesë më e madhe sepse e kap komisariati 1 këtu. Ai është avokati klasës kriminale politike. Është edhe një nga mbështetësit që vjen çdo natë aty me flamur amerikan, froku, me djalin e tij që janë përdhunuar në mënyrë të përbindshme, në mënyrë të tmerrshme, edhe i bëhet thirrje edhe ambasadës amerikane se ka shumë nga që janë shqiptarë me shtetet amerikane të ndërhyjë urgjent, sepse në këtë moment duhet ndërhyjja e ndërkombëtarëve për t'i vënë fre këtij regjimi gjakatar. Taulan Balla është një bandit i cili ka bërë thirrje policisë të ushtrojnë dhunë ndaj qytetarëve paqësorë. Siç e pat vetë ju aty ne ishim ulë në mënyrë paqësore, në mënyrë shumë gandiste, pa provokuar fare. Por sepse ata ministra donin të hanin bukë, i kishte kapur uria dhe urdhëruan policinë që të ndërsynte ndaj nesh. Kjo është Balla ju cilësoj mbetje sociale sot në një deklarat para parlamentit. Ai është një mbetje që do përfundojë në koshën e historisë me ballë nas merrem se i ka ardhur fundi atij të bandës me 40 vajduta. Është një nga llumi i shoqërisë politike shqiptare, është turp që në krye të këtij parlamenti janë llumë si puna aty të shumë të tjerë këtu. Ka ardhur fundi për ta, ka ardhur kohë tikin të argoni. Balla sapo thotë që ndaloni, distanconi nga dhuna, ose ne jemi qytetarë më paqësorë të këtij vendi, jemi qytetarë pro-europian, jemi pro-perëndimor. Që në ditën e parë të protestave kemi treguar qytetari, emancipim, kanë dalë familjar, fëmijë, shtresa e mesme këtu, po bën një protestë fantastike, domethënë që po frymëzon jo vetëm shqiptarë, por gjithë botën perëndimore, gjithë botën demokratike. Kurse Balla është një legend i cili po do të provokojë dhunë për të na nxjerrë ne si terrorist, për të na nxjerrë si anti-amerikan, si nuk e di, gjitha lloje të ndryshme, si agent i Iranit e tjerë. Është thjesht një provokator i rëndom. Ndaj mos bijem në provokimet e Taulan Ballës dhe patronazhistëve. Dhe i bëhet thirrje sot gjithë protestuesve shqiptarë të jenë të shumë të numër të vinë aty dhe siç kanë protestuar në ditën e parë të vazhdojnë me protestën e tyre fantastike. Ne kemi shkuar deri në fund, nuk ka kthim mbrapa. I bëj thirrje Spakut që të shikoj pasurinë e gjithë këtyre oficerëve lart policisë, se nga i kanë të ardhur edhe ty. Bëj thirrje Spakut që të filloj të hetoj për pasurinë e tyre. A keni frikë se mund shoqërohen të tjerë nga ju pas Nuk kësaj kemi përplasje? asnjë lloj frikë, është tokë kreshnikëve. Nuk ka Sepse pam disa protestues që sapo afronte gardi i shoqëruan me një herë. ata na ushtrojnë dhunë, e përgjigjemi me paqe, ne e përgjigjemi me qytetari. Ata me patronazhist, ne me qytetarë të nderuar, me qytetarë dinjitos. Siç e pati ishin grav, vajza që ishin në rresht të parë janë heroinat tona, heroinat e protestës tonë. Një minjoj jashtëzakonshëm për gratë, për femrat e shqiptare që janë në frontin e parë. Nëse Taulan Balla dhe policia e krimit ka një problem dhe me fermat atore, atëherë këtu kemi kjo është fundi, domethënë, është fundi. Siç e patë vetë, ne ishim në mënyrën më paqësore të mundshme, ishim ulur aty, nuk kodhëm asnjë gur. Sepse ne i duam institucionet, duhet ta di qartë. Ai bandit, ne i duam, ne i mbrojmë institucionet shqiptare, sepse janë të popullit shqiptar, paguhen nga taksa paguese. E provokuan vetë, në mënyrën më të poshtër, sepse morën urdhër brenda parlamentit nga ministrat që të largoshin nga sheshi. Se ju thash, kemi informacion nga brenda, na njoftuan që ishte kapur uria ministrat, donin të iknin të hanin diku, edhe të lirohej sheshi nga protestuesit. Kjo është e vërteta banale që ndodhi. Ndaj mos i bëhet thirrje çdo qytetari mos të shantazhohet, është përtej tunelit ka dritë. Dhe është fundi i këtij llumi që kanë marrë peng të ardhmen tonë dhe fëmijëve tanë. Ne ja dalim gjithë në orën 7, mos të mungoj asnjë, sepse sot është dita, nesër është vonë, sot është dita. Të gjithë në orën 7 mos mungoj asnjë qytetar që do të. Një ditë shumë e rëndësishme është 2 korriku, ku shqiptarët e ambasadëve me 90 u larguan për një jetë më të mirë, për një ëndër më të mirë. Sot
Edhe me 2 dhe me 4 korrik, patjetër. Kështu që ne sot do të jemi aty në krye për përkëtuar 8 datë të jashtëzakonshme, sepse ata ishin heronjtë tanë, heronjtë e parë të cilët guxuan thyen murin e frikës, murin e heshtjes. Sot jemi përballë një muri tjetër, një muri i cili ka ngritur një mur ndaj gjithë shqiptarëve, i cili po drejton, po qeveris me parat krimit, me parat të bandave, me parat të oligarkisë. Dhe ju bëhet thirrje të gjithë shqiptarëve, diasporës shqiptarë, të jemi të bashkuar, sepse është një moment historik, një ndarje epokale me krimin, me këtë qeverisje e cila po çon vendet në një konflikt civil. Ju them sinqerisht, Përse konflikt civil? Përse konflikt civil? Sepse nuk duan të ikin nga pushteti. Shqiptarët janë aty shesh, nuk i duan më. Nuk duan sepse kanë frikë, sepse janë peng të krimit organizuar, janë peng të bandave. Kjo është e vërteta. Nëse keni pyetje vazhdoni. Po, policia thotë se janë plagosur disa punonjës policie dhe janë përdorur gura ndaj tyre. Si përgjigjeni Ne aty? distancohemi nga çdo lloj dhune nëse është përdorur nga Dhe ndonjë ishte individ. edhe gura atje, po caktuar. shikoni gurë të mëdhenj Pas, të ne kemi cilët bërë janë thirrje, kemi në bërë thirrje për paqe, për të qenë në mënyrë paqësore, në mënyrë civile. Ne distancohemi nga çdo lloj dhune. Po për policinë, çfarë thirrje keni? Policia duhet bashkohet me popullin shqiptar, është momenti që ta ndalë mendjen, janë me hajdutët, me bandën apo me popullin shqiptar. Këtë thirrje kanë dhe për spakun. Ky është një moment, në qoftë se do ngrihen në lartësinë historike, në lartësinë e detyrës, janë me popullin shqiptar apo janë me bandët. Boll është boll, mjaft është mjaft. Ndaj bëjmë thirrje drejtësisë, pa i bërë presion, nuk mund i bëjmë drejtësisë. Populli ka dalë aty për drejtësi. Po shqiptarët kanë dalë sepse duan drejtësi, nuk kanë dalë për bërë dhunë ndaj institucioneve. Jo përsëris, institucionet janë të popullit shqiptar, paguhen nga taksat e shqiptarëve. Ndaj i bëjmë thirrje që organet e drejtësisë veprojnë ndaj kësaj bande e cila po çon popullin shqiptar drejt një konflikti civil, thjesht për të shpëtuar karrigën e tyre, sepse janë të kapur peng i krimit organizuar.